Realisht, e para punës duhet përmendur faktin që edhe nga ekipi i Zhegërovës, pra Lille në Francë, presidenti i këtij ekipi ka pas deklarime në atë periudhë se nuk do të dëshironin që ta lejonin Zhegërovën që të shkonte. E kuptoj, po kjo bëhet për ndeshjen me Izraelin. Ekipin e kombëtar. Për ndeshjen me Izraelin, po jo për dy ndeshjet e tjera, pra fakti që ata mungojnë dhe të dy ndeshjet e tjera do të thotë që është përplasje me federatën më pas. Ose me trajnerin se. Sigurisht, po them, prap nuk duhet mohohet pjesa që një problem brenda Federatës Kosovës dhe brenda kombëtarës ekziston dhe ajo është tashmë e dukshme. Sepse me atë sa kemi arrit marrim vesh edhe me rastin e Ramanit, për shembull, Ramani fillimisht u tha se është i lënduar, ndërkohë që po të njëjtën ditë kur Kosova u përball me Izraelin, ai ishte pjesë e ekipit të tij dhe biles dha kontribut fantastik. Njëjta gjë ndodhi pak a shumë edhe me Zhegërovën në një ndeshje me që luante Lille dhe kontribut buti i tij ishte pothuajse vendimtar në fitoren e këtij ekipi. Megjithatë, me atë sa kemi arrit marrim vesh për shembull rasti Ramanit, për shkak problemeve që kanë kryesisht me trajnerin Glia, dhe pak nacit që kanë një pjesë lojtarëve, domthonë ka pas edhe po flas pak a shumë tani edhe me burime jo zyrtare, deklarimet e azam të Ramanit kanë qenë se derisa ai të jetë në krye të kombëtarës, unë mund mos të vinë asnjë nga ndeshjet që mund të ftohen. Megjithatë, nuk duhet harruar edhe faktin që një pjesë lojtarëve janë lënë të lirë në ndeshjen me Izraelin apo edhe në rastin e tashëm në ndeshjen e nesër me Zvicrën, edhe për faktin që Kosova paka shumë gjasat për të kualifikuar në Evropiani ka shumë të vogla, për mos të thënë nuk ekzistojnë fare. Dhe normalisht kjo pastaj është shfrytzuar nga ekipi kombëtarës, qoftë për të mos i munduar ndoshta një pjesë të lojtarëve që mund të jenë të rëndësishëm në ekipet e tyre ku luajnë ata, por deri diku edhe për t'i dhënë shans një pjesë të lojtarëve të ri që janë ftuar për shembull në rastin e Izraelit, ku ka pas një disa emra që janë ftuar nga liga nga Premier Liga e Kosovës. Po, e kuptoj, ky kam përshtypjen është justifikim Kosovës se përgjithsisht tregojnë veten.